mbi varfëri dhe pasurim. Të nderuar miq të Radio Sinxhallja, ja ku po dëgjojmë sërish në emisionin ton mbi varfërinë dhe pasurinë. Shënjën Gojartit në një prej predikimeve të tij më të gjata, pikërisht mbi parabolin e të pasurit dhe Lazarit. Në fund të emisionit të kaluar ne lexuam nga Shënjën Gojarti për njeriu e pasur për të cilin ai tha se po të kishte qenë i drejtë, po të ishte i mirë, do të kishte qenë i admirueshëm dhe zota kishte pikëlluar Lazarin. Por me që jetonte në ligësi dhe kishte arritur kulmin e së keqes dhe po tregonte një mizori të tillë dhe trajtonte Lazarin si një armik, duke kaluar pranë si një gur pa turp e pa mëshirë, dhe pavarësisht nga gjitha kjo, njeriu i pasur gëzonte begati të tillë. Dhe gjithashtu ne theksuam se si mund të mendonte Lazarin atë kohë. Mendoni se si mund të ndjej ai duke parë parazitët, duke parë lekatarë, duke parë shërbëtorë të shkonin lart e poshtë, jashtë e brenda, duke u vërdallosur, bërtitur, duke pirë, duke përplasur këmbët e tyre dhe duke praktikuar të gjitha llojet e tjera të shturjes. Pra Lazari ishte një dëshmitar i të gjitha këtyre gjërave dhe viktim e moskujdesjes nga ana e njerëzve që ishin më të shëndosh se ai. Sot në këtë emision, pikërisht Shënjën Gojarti vazhdon të trajtoj këtë temë dhe ai na thot se të gjesh shok në vuajtje sjell një ngushëllim të madh, tek ata njerëz janë në ankth dhe në mundim. Por Lazari s'mund të shihte ndonjë tjetër që të kishte vuajtur të njëjtat vështirësi si ai. Në të vërtetë, ai asnjë mund të dëgjonte për ndonjë midis pararësve të tij që të kishte duruar aq shumë saç po duronte ai. Kjo, thot Shënjani, mjafton për të errësuar shpirtin e dikujt. Mund të shtosh edhe një të keqe tjetër këtyre. Do me thënë që ai nuk mund të angushëllon të veten me ndonjë mendim tjetër për përjetësin. Por ai besonte se situata ishte mbyllur brenda jetës së tanishme. Pasi, ai ishte një nga ata që jetonte para kohës së hirit. Por tani, midis nesh, kur ka kaq shumë njohuri për Perëndin, është zbuluar, pra si shpresa e mire ngjalljes, edhe shpagimi që i pret mëkatarët në të ardhmen, edhe shpërblimet e përgatitura për të drejtët. Nëse disa njerëz janë kaq të guximshëm e të mirë, sa nuk mbrohen as nga këto pritje, mendoni si mund të ndjeje ai i privuar edhe nga kjo gjë. Ai akoma s'mund të praktikonte ndonjë dituri të tillë sepse s'kishte ardhur ende koha për këto mësime. Kishte edhe diçka më shumë përveç këtyre të këqijave, dhe pikërisht që reputacioni i tij u përgojua nga njerëz të marrë. Për shumë njerëz, kur shohin dikë të urritur me sëmundje kronike dhe fatkeqësi ekstreme, as nuk i lejojnë atij një emër të mirë, por nisin të gjykojnë jetën e tij me hallet e kaluara prej tij dhe mendojnë se me siguri ai ishte në këtë mjerim për shkak të ligësisë. Edhe kjo të nderuar miq është më së vërtetë. Ndodh ndonjëherë në bisedat që kemi me njerëzit tanë, me besimtar, pikërisht shumica prej tyre hedhin dyshime për njerëz të cilët dalin edhe lypin nëpër rrugë, duke thënë se ata vuajnë për shkak se Zoti lejon këtë gjë. Në fakt u përgjigjem se pavarësisht se çfarë mund të ndodhë se si gjykon Zoti, kjo është një çështje që i përket Zotit, por ne si besimtar duhet që dorën që na zgjatet ta ndihmojmë dhe të bëjmë lëmosh pa menduar dhe pa pasur të tilla
para gjykime. Ata i thonë shumë gjëra të tjera si këto njëri tjetrit, pra si këto gjëra që përmendëm, vërtet të marra në fakt, por akoma i thonë. Për shembull, nëse ky njeri do të ishte i dashur për Perëndin, pra mendojnë disa, ai do ta kishte lënë atë të vuante në varfëri, pra bëhet fjalë për Lazarin, dhe në gjithë këto halle të tjera që ai kishte. Kjo i ndodhi si Jobit, ashtu edhe Pavlit. Të parit i thanë, pra nëse dikush kujton historinë e Jobit, mendoni që miqtë e tij bën vizitë dhe njëri prej tyre i thotë Jobit, siç na tregohet tek libri i tij, pra që mban emrin e Jobit, kapitulli 4 vargjet 2 deri në 6. A do të bezdiste ndokush në rast se do të provonte të fliste? Por kush mund t'i ndaj fjalën? Ja ti ke mësuar shumë prej tyre dhe u ke forcuar duart e lodhura. Fjalët e tua u kanë dhënë zemër të lëkundurve dhe kanë forcuar gjunjët që gjunjëzohen. Por tani që e ke qetë zuri ty dhe ti e ke humbur fare, mëshira jote a nuk është vallë besimi yt? Dhe çfarë në kuptoj nga këto fjalë? Nëse do të kishit bërë diçka të mirë, s'do të kishit vuajtur atë që keni vuajtur, por po paguani dënimin e mëkatit dhe të shkeljes. Pra kjo ishte bindja e miqve të Jobit, e gjitha kjo po i ndodhte, pra gjithë kjo vuajtje, gjithë ky dhërim i madh, gjithë kjo lëngat i vinte për shkak të sipas tyre, për shkak se Jobi ka mëkatuar diku dhe të gjitha këto po paguan dëmin e mëkatit dhe të shkeljes së tij. Dhe Shënjoani tregon se kjo e hidhëronte më tepër Jobin e bekuar. Edhe pra apostull Pavli, të huajt tha njësoj. Pasi kur pan në përkën që varej nga dora, ata nuk imagjinuan ndonjë gjë tjetër të mirë rreth tij, por e menduan si një nga ata që kanë përballur të keqen më të madhe. Kjo është e qartë nga ajo që ata thanë. Edhe pse shpëtoi nga deti, drejtësia hyjnore nuk e lë të rrojë. Dhe këtë mund ta gjeni tek Libri i Veprave, kapitulli 28, vargu 4. Ne bëjmë shpesh edhe zhurmë të jashtëzakonshme me fjalë si këto. Megjithëse dallgët ishin kaq të mëdha dhe u afruan së bashku, varka nuk u fundos, por ai e forcoi veten me dituri si vesa që freskon vazhdimisht një person që shtrihet mbasi ka dalë nga një furrë. Ai nuk i tha vetes atë që shumë njerëz mund të thonë, se nëse ky pasanik kur të largohet në botën tjetër merr dënim dhe shpagim, ai ka dalë një me një. Por nëse në të ardhmen ai gëzon të njëjtat nderë si këtu, ai ka dalë 2-0. A nuk i përdorni ju njerëz të zakonshëm këto shprehje në pazar, dhe sillni gjuhën e hipodromit dhe të teatrit në kish? Unë vërtet turpërohem dhe skuqem me këto shprehje para jush. Përveç kur është e nevojshme t'i them këto gjëra, t'i çiroj nga humori i çrregullt, nga turpi dhe dëmi që vjen nga bisedat e tilla. Shumë njerëz e thon shpesh këto gjëra me të qeshur, por edhe kjo i përket mënyrave të këqija të djallit për të futur mësimdhënie të gabuar në jetën tonë, nën maskën e shprehjeve humoristike. Pra, ajo që po thotë Shënjoani është pikërisht kjo që. Pra disa prej dëgjuesve të tij mund të mendojnë se i pasuri do vazhdoj sërish në atë begatin e vetë edhe në jetën që do të vi, kështu që Lazarin, si pas tyre, jo vetëm që vuajti në këtë botë, por ai do të vazhdoj me këtë vuajtje edhe në përjetësi. Në fakt, këto mund të jenë biseda që bëhen në një formë shakaje, për të cilat Shënjoani qorton ashpër besimtarët, duke thënë se nuk është kjo. Dhe Shënjoani thekson se këto janë mendime të të ligut, i cili kërkon të mbjell një mësimdhënje të gabuar pikërisht të besimit të mësimit të kishës. A i vazhdon. Shumë njerëz sot i përdorin vazhdimisht këto shprehje në përsheshe, në përtregje dhe në përshtëpit e tyre. Dhe kjo është një shenjë mosbesimi skajshme, një mani e vërtet dhe një prirje fëminore. Të thuash nëse të ligjt dënohen kur largohen dhe mos t'jesh tërësisht i bindur se ata me siguri do të dënohen, është karakteristik jo e besimtarve dhe e skeptikve. Pra, mësimi i Shënjoan Gojartit të pikërisht ky, që të gjithë të ligjt, sigurisht dhe të padrejtët dhe të pabesët që nuk pendohen, sigurisht do të marrin për këtë
dënimin e merituar. Të mendosh se edhe nëse kjo duhet të ndodhë, të liqtë do të gëzojnë një shpërblim të barabartë me të drejtët, tregon kulmin e marrëzisë. Pra të mendosh se në këtë botë, si të liqtë edhe të drejtët, do të shpërblen njësoj është marrëzia më e madhe dhe një mësim që nuk i përket kishës së shenjtë. Dhe madje sipas Shenjuanit, kjo tregon edhe kulmin e marrëzisë dhe të ignorancës. Çfarë thoni, pyet Shenjuani? Nëse pasaniku largohet dhe dënohet në të ardhmen, a ka dalë një me një? Si ta përfituroni ju këtë? Sa vjet duhet të supozoni se ai ka gëzuar paratë e tij në këtë jetë? Edhe thot, të supozojmë 100 vjet. Unë jam i gatshëm, thot, ta them 200, 300 ose 2 fishin, ose nëse dëshironi, edhe 1000. Pra që është e pamundur, thot, sepse si shkruhet në shkrimin e shenjtë, pra që na thuhet tek libri i psalmeve, ditët e viteve tona janë 80 vjet. Por le të themi edhe 1000. Ju s'mund më tregoni këtu një jetë që s'ka mbarim, që nënkupton një jetë pa kufi, si jeta e drejtëve në të ardhmen. Më thoni, nëse dikush në 100 vjet duhet të shohë një ëndër të mirë një natë dhe të gëzojë luks të madh në gjumë, do të ishit në gjendje të thonit në rastin e tij 1 për 1 dhe ta bënit një natë të këtyre ëndrave baras me 100 vjet? Pra Shenjuani, të nderuar dëgjues, pikrisht po thekson këtë gjë, që sado e madhe të jetë vuajtja në këtë botë, nuk mund krahasohet me shpërblimin që do të ndodhi në botën tjetër. Dhe nga ana tjetra i thekson se sado dikush mund të gëzoj luksin e kësaj bote, dhe nëse këtë luks e gëzon me pasuri të marra në mënyrë të padrejtë, sigurisht që dënimi këtij njeriu në të ardhmen do të jetë shumë fish i pakrahasueshëm pikrisht me ato vite që kalohen këtu në këtë jetë. Dhe në të njëjtën mënyrë, thotë Shenjuani, ju duhet të mendoni për jetën që do të vijë. Si një ëndër në 100 vjet, kështu është jeta tanishme tek jeta e ardhshme, ose ndryshimi shumë i madh. Si një pikë e vogël pikërisht në oqeanin e pakufi, ka qenë 1000 vjet tek ajo lavdi dhe gëzimi i ardhshëm. Ajo që dikush duhet të thotë më shumë se kaq, nuk ka kufi dhe nuk një fund. Aq sa ndryshojnë ëndrat nga e vërteta dhe realiteti, po kaq ndryshon ky kusht nga ai i së ardhmes. Përveç kësaj, edhe para dënimit që do të vijë, ata që praktikojnë ligësinë dhe jetojnë në mëkat, ndëshkohen madje edhe në këtë jetë. Mos më thoni thjesht për njeriu që ka një tryezë të shtrenjtë, që vesh rroba të mëndafshta, që merr turma sklebrish, ndërsa krekoset në treg. Mendoni, thotë Shenjuani, ndërgjegjen e tij, dhe do të shihni brenda saj një zhurmë të madhe mëkatesh. Një frikë të vazhdueshme, stuhi, rrëmuj, mendja ti që i afrohet fronit perandorak të ndërgjegjes si në një dhomë gjyqi, i ulur për para gjykatores që paraqet argumente si në një gjyq publik, duke pezulluar mendjen dhe duke torturuar atë për mëkatet e ti, e duke qarë me zët lartë, pa dëshmitar, pa avokat mbrojtës, përveç Perëndis, që i vetmi diti shoh këto drama të brendshme. Edhe këtu nderuar miq, për shkak të minutazhit ne po i mbyllim këtë pjesë të leximit nga predikimi i Shenjuanit për të dëgjuar sërish në emisionin e ardhshëm. Dëgjuat emisionin mbi varfërinë dhe pasurinë, shkruar nga Shenjuan Gojarti.